Veç e ke i pasakt, nga ai moment kur e ndëgjova mënyrën se si u referu vendimeve të Kuvendit, duke qenë deputet në seancën referuese. Po, sa u lexu fjala hyrëse e prokurorisë, vrejta se aty ka pasaktësi. Po. Në akuzë. Po. Mirëpo, pasimi nga prokurori në fjalë, del se ky i citoi disa prej vendimeve, mbajta evidencë Si që, sekondë, se të më shkru. I citoi disa vendime të Kuvendit të Kosovës, apo? Po. Po. Për ditën kritike. Për ditën kritike. I referohet numrit të atyre vendimeve, që unë nuk i kujtoj që kanë qenë në zbatim dhe implementim tonin. Mirëpo. Veç i rikujtoj, po thua? Jo, nuk i kujtoj që kanë qenë po, disponim. Aha, nuk i kujtoj. Nuk i kujtoj se ato vendime disiplinore të Kuvendit të Kosovës kanë të pas të bëjnë me rastin tonë. Mirëpo. Çfarë se shkruaj? Disiplinore nuk kanë pas të bëjnë me rastin tonë. E theksoj, e apeloj te trupi gjykues, që para se të vazhdojë më tutje, të marrë një konfirmim që prokurori prezent në fjalë, ndoshta, e theksoj ndoshta, për shkak të afërsisë familjare, që është potencialisht, që kam informatën nga ky moment, është i biri i sekretarit. Po je, jo, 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 po ma ka dhënë se do të shkruaj. Kjo është procedura. Jo, jo, po, jo, se do të shkruaj. Mirë. Por të se apeloj tek trupi gjykues, se më të korrigjoj pak. Jo, se po të korrigjoj pak se tjera në të trupi gjykues, të veç gjyqtari vetëm. Veç unë jam, s'ka trup gjykues. Domethënë je tu referu gjyqtarit. Gjyqtarit. Po. Atëherë te gjyq tek gjyqtari me Po. stafin mbështetës. Ju drejtoj gjyqtarit me stafin mbështetës. Që të verifikohet në kohë reale që prokurori prezent. Që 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 nëse që të verifikoj se këtu prokurori prezent të na deklaroj ose të na hek dyshimet se i njëjti qenka i furnizuar dhe apo i ndikuar nga prindi që ka mbajtur detyrën zyrtare në kohën Qysh e ka pas emrin prindi? Qysh o emri prindit? Ismet Krasniqi. Po, Ismet Krasniqi. Nëse ky siç u kuptu këtu, është i biri natyral i Ismet Krasniqit, e konsideroj më e pakta që është konflikt interesi dhe jo profesionalizëm. E konsideroj. Ti ki drejtë me marrë informata prej gjithkuj, po në nuk e di këtu që u u vërtetu ke i biri kuj është ato, po ju sa pe kuptoj, ju keni drejtë jo jo. Kërkoj vërtetësi. Jo, jo, ju, ju keni drejtë veç diçka. Ju keni dhe avokatin që keni me konsultu me avokatin, ju sa pe kuptoj. Jeni tu kërku përjashtimin e prokurorit apo jo? Tashmë i vonuar pak. Jo, jo, i vonuar nuk do deri në fjalën përfundimtare ju keni drejt kërkesë përjashtim gjyqtarit si Kërkesë për prokuror. procedurë që konsideroj shumë jetike për procesin, që ky prokuror me këso të dhëna sipas meje të dyshimta ose të tejkaluara mbi landën të jetë i përjashtuar të paktën ky nga rasti. Do të thonë po Për kërkoni, për procesin nuk e kuptova mjaftueshëm do të thonë po kërkoni përjashtimin. qysh tash. Pra, Së pari verifikohet a është i njëjti dhe më pas merren masat e nevojshme. Pra, kërkoj që të verifikohet se i njëjti është me të vërtetë djali i Sekretarit të atëhershëm që do duhej të shpërndante vendimin tek ne si deputet. Dhe më pas kërkoj edhe përjashtimin e të njëjtit nga kjo procedurë penale. A ke ashtu? Po. Faleminderit, urdhëro. Se e konsideroj Atëherë që në Kosovë ka mjaftueshëm prokurorë të Po, po, tillë. sigurisht. Që Dhe shpreh gatishmërinë të bashkëpunojmë gjithsesi me secilin që vjen të flasë.